Para njëherë, unë dua të falenderoj gjithë banorët të cilët kanë bashkëpunuar me autoritetin rrugor. Flas për banorët të cilët kanë dorëzuar dokumentat ligjor pranë autoritetit rrugor. Ne edhe ditën e djeshme dhe sot kemi arritur në gati 58% të verifikimin teren matjeve për të bërë vlerësimin e saktë për dosjen që do të çohet ministri në funksion të daljes së vendimit të Këshillit të Ministrave për shpërblimin e këtyre banorëve. Gjithashtu je rasti që gjithë banorëve të UNAZ-ës, të cilët kanë dokumenta pronësie, pavarësisht nga gjithë situata dhe duke i mirë kuptuar për shqetësimet që kanë, të paraqiten për autoritetit rrugor, të dorëzojnë gjithë dokumentacionin për të na i bërë të mundur sa më shpejt të nxjerrim VKM-n e shpronësimeve dhe ata të shpronësohen për gjithë banesat e tyre. Ndërkohë që banorët e tjerë, të cilët janë me legalizim, të bashkëpunojnë me Delorina Luizmit, Inspektoratin Kombëtar të Ndërtimit dhe autoritetin rrugor për të bërë të gjithë procedurat e dura, gjithashtu dhe me Bashkinë e Tiranës, e cila është prezente në çdo moment. Meqense kemi pasur disa akuza nga eksponentë e opozitës, por jo vetëm, unë duhet të shpjegoj disa gjëra. E para duhet të shpjegoj cilat janë fazat ligjore dhe teknike të hartimit projektit. Projekti i segmentit të UNAZ-ës i ka ndjekur gjitha hapat ligjor të dur. E para kemi, unë po i citoj dhe në fund të komunikimit do t'ju vë në dispozicion gjithë dokumentat zyrtare. Pra kemi një kërkesë zyrtare nga Bashkia e Tiranës. Nga ana tjetër kemi miratimin e fondit nga ana e Ministrisë së Transportit. Kemi urdhrin e drejtorit të përgjithshëm të autoritetit rrugor për ngritjen e grupit të hartimit të termave të referencës. Kemi këshillin teknik i cili e kemi miratuar këto. Nga ana tjetër, ne jemi drejtuar 3 kompanive për bashkëpunim, të cilat kanë qenë kompani të specializuar në fushën e projektimit për të bërë të mundur një bashkëpunim midis autoritetit edhe këtyre kompanive. Na është përgjigjur kompania AB Consult, e cila është treguar e gatshme të na vënë në dispozicion këtë projekt. Për bashkëpunimin me këtë kompani janë ndjekur gjitha hapat ligjore të mundshme. Është bërë kontrata e bashkëpunimit, janë hapat e tjera ligjor të kësaj kontrate, pagesat që ka bërë kjo kompani në taksat dhe tatimet që e detyron ligji, dhe sipas kësaj në bashkëpunim me Bashkinë e Tiranës. Ne kemi kaluar në të gjitha fazat që kalon një projekt. Kemi miratuar projekt idem me prezencën e Bashkisë Tiranë, e kemi çuar në Institutin e Ndërtimeve si institucioni vetëm i cili bën oponencën. Jemi kthyer përsëri, kemi miratuar projekt zbatimin dhe përsëri jemi drejtuar institutit për të bërë oponencën teknike në fazën e zbatimit, që do të thotë gjitha këto shkresa zyrtare do t'ju vënë në dispozicion, të gjitha këto fazat ligjore që përcakton ligji në hartimin e një projekti, ne i kemi bërë më së miri. Dua të nënvizoj gjithashtu që ky projekt është konform standardeve të projektimit të miratuara në vitin 2015. Vazhdojmë më poshtë. Cilat janë lejet që ka marrë ky projekt, sepse kemi pasur edhe për lejet diskutime të ndryshme. Atëherë, ky segment ka marrë lejen nga Këshilli Kombëtar i Arkeologjisë me datën 25/9/2018. Vendimin për ndikimin mjedis paraprak në datën 12/11/2018 nga Agjencia Kombëtare e Mjedisit. Vendimin 462 datë 13/11/2018 nga Këshilli Kombëtar i Restaurimit dhe me vendimin numër 01 datë 20/11/2018 për miratimin e lejes së zhvillimit nga Këshilli Kombëtar i Territorit. Kemi diskutime të ndryshme për sa i përket projektit për raportin e komunikimit që ka pasur ky projekt me publikun. Dua t'ju sqaroj se bazuar në ligjin 10.420 të datës 7/7/2011 për vlerësimin e ndikimit mjedis ose VNM së ndryshuar, projektet që i nënshtrohen procedurës së thelluar të vlerësimit të ndikimit mjedis që kërkon informimin e publikut gjatë VNM-s zhvillohen për ndërtimin e një rruge të re mbi 10 kilometra ose më një gjatësi më të madhe të vazhdueshme. Ky projekt ishte nënshtruar
procesit të VNM-s paraprake bazuar në vendimin numër 53 për VNM paraprake numër 3718 datë 12/11/2018 të lëshuar nga Njësia Kombëtare e Mjedisit. VKM-ja numër 227 datë 34/2014 për përcaktimin e rregullave, të kërkesave dhe procedurave për informim dhe përfshirjen e publikut në vendimarrjen mjedisore. Kreu i formimi i publikut gjatë procedurës paraprake të VNM-s. Procesi i informimit dhe i përfshirjes publikut gjatë procedurës paraprake bëhet në këto dy faza. Informimi dhe marrjen e mendimit publikut nga Agjencia Kombëtare e Mjedisit AKM për projektin, shoqëruar me sqarimet për procedurën në zbatim. B. Shpalljen dhe publikimin e vendimit të AKM-s në faqen e saj të internetit për 20 ditë, që do të thotë, ky projekt ka ndjekur të gjitha fazat për informimin e publikut dhe nuk kam më asnjë diskutim për këtë projekt dhe nuk kam më asnjë diskutim pse nuk është bërë konsult me publikun dhe pse ky projekt ka ndjekur këtë rrugë ligjore. Do vazhdojmë me të dhënat e projektit. Dhe cili është ky projekt preventiv për të cilin ka shumë diskutime. Unë, pak ditë më parë, kam bërë këtë tabel prezente në mediat, të cilën ju e shikoni edhe në ekranin e shfaqur. Atëherë, po vazhdoj të bëj disa sqarime teknike, të cilat nuk janë bërë ndonjëherë kaq sakta. Po i marr me radhë. Veprat e artit, ura, mbikalime dhe rampa. Zë një vlerë, po i them në euro me kursin e sotëm për të qenë më transparent, sepse dhe akuzat janë bërë në euro. Zë një vlerë 21,1 milion euro në gjithë projektin, do të thot 53% të gjithë vlerës së projektit. Vepra arti me kalime të kategorisë rrugëve drejtësore ose kategorisë F. Kapin vlerën 6,2 milion euro ose 16% të vlerës projektit. Rrugët e kategorisë A urbane, ose do të thotë rruga kryesore për cilën ne po diskutojmë, me 3 kalime, 2 kalime nga 3,75 plus 3 metra kursi emergjence, me ndarje në mes dhe me gjithë elementet e rrugës kategoria A urbane, e cila zë një shifër prej 5,3 milion eurosh. Dhe unë dua të ndaloj dhe të sqaroj këtu që kemi gjatësi 2,34 kilometra, që do të thotë, në qoftë se do ta pjestojmë dhe do nxjerrim koston për kilometër, kostua për kilometër e kësaj rruge del 2,2 milion euro dhe zë vetëm 13% të vlerës së kontratave. Rruga e kategorisë F ose rrugë dytësore kapi një shifër me vlerën 3,02. Gjithsej janë 6,63 kilometra. Janë 4,6 në të dy anët e rrugës dhe pjesa tjetër janë plotësimet në rampa hyrëse, në mbikalime dhe në kalime. Kjo shifër, në qoftë se do ta pjestojmë me kilometrat, kostua për kilometër e rrugës dytësore del 453.000 euro. Dhe zë gati 8% të vlerës së kontratave. Dhe me radhë, ndërqimi rrugor për të dyja kategoritë, i keni sipas tabelës, kemi punimet e kullimit, ose në saktë gjitha veprat që kanë të bëjnë me sistemimin, kullimin, drenazhimin dhe gjithë sistemin hidrik që ka kjo vepër, zën vlerën e caktuar gati 2 milion euro në vlerën 5%. Gjithashtu kemi një vlerë ekstra, e cila nuk ka qenë në projektet e tjera, që ka të bëjë me depozitimin e mbetjeve urbane, e cila zë gati 2% të vlerës së preventivit. Dua të bëj një ndarje, në qoftë se ne do t'i ndajmë, dhe dua ta bëj korrekte për publikun. Në qoftë se ne do t'i ndajmë veprat e artit, zën 73%, gjitha këto vepra që unë citova më sipër. Kurse rrugët që ne bëjmë, kategoria A dhe kategoria F, do me thënë rruga kryesore dhe rrugët të dyja krahët e kësaj, zën shifrën 24,8% të vlerës prej 20 milion euro. Dhe depozitimin mbjetëve urbane zë 1. Brenda kësaj shifre që unë ju sqarova, kemi brenda dhe nyjen e Shqiponjës, e cila është një vepër
tipike, inxhinierike e një niveli shumë të lartë, e një shkallë dhe vështirësie shumë të madhe për të ndërtuar, dhe kjo ka një vlerë më vete në një Shqiponjës, si që kemi bërë publike, 9,68 milion euro me të gjitha elementet e saj për të tre nivellet në të cilat zhvillohet, për nivelin në nën tokës, nivelin në sipërfaqe të tokës dhe për mbikalimin që ka unaza në këtë pikë. Dua t'u jap 2-3 shifra, jo më shumë, për mos ta lodhur publikun, që kanë bëjnë edhe me akuzat janë hedhur. Dua tregoj edhe këto në tabelë. Në qoftë se do marrim vetëm sipërfaqen asfaltike, për cilat kemi akuzat të rënda. Po ju them që vetëm sipërfaqe asfaltike për të dyja rrugët, në qoftë se do t'i mbledhin, janë 183,600 metra katror sipërfaqe asfalt. I keni tabelën e fundit. Dhe vetëm pilota, po ju them vetëm pilota, në ndryshim nga projektet e tjera, për shkak të zhvillimeve dhe të karakteristikave që ka ky projekt, janë gati 8.000 metra linar. Vazhdojmë më poshtë. Ne kemi akuza për objektet të ngjashme, sepse ky segment i unazës, në fakt, me të vërtet është vazhdim i unazës madhe të Tiranës dhe disa nga lotet e kësaj unaze janë bërë në kohën kur kryetari i Partisë Demokratike, zoti Lulzim Basha, ka qenë në rolin e kryetarit bashkisë ose në qeverinë asaj kohe. Dhe po e marrim me radhë. Po marrim dy segmentet për të cilat ai është referuar. Po ju tregoj, pavarësisht se unë do t'ju vë në dispozicion dhe në media. Atëherë, më lejoni t'ju sqaroj disa parametra shumë thjesht teknik të cilët janë të kuptueshëm për njerëzit. Ky projekt është i hartuar në vitin 2012. Është hartuar nga Bashkia e Tiranës në asaj kohe, kur kryetar ka qenë zoti Lulzim Basha. Është miratuar ky projekt nga Këshilli Teknik i Bashkisë, një këshill teknik i cili nuk ka asnjë lloj tagri për të miratuar rrugë të kësaj kategorie, sepse nuk e ka në specifikën ose në organikën e vet për ta bërë këtë, dhe ka dy kontrata. Kontrata e firmës Albavia dhe kontrata me kompaninë Salillari. Parametrat gjeometrik të kësaj rruge ka një gjatësi prej 2,05 km, ka rrugë të kategorisë A urbane për të cilën flasim, 2,05 km, dhe rrugë dytësore 3,88 km. Ka një gjërsi përgjithsisht 50 dhe në 54 metra, në bazë edhe të zhvillime teknike në zonat të caktuara, ka vepra arti, të cilat janë struktura të thjeshta inxhinierike. Ka 4 mbikalime automjetësh, 2 mbikalime këmbësorësh dhe 1 nënkalim automjetësh. Dhe shkojmë te kostot. Kostot totale të ndërtimit për të dyja lote janë 28,95 milion euro. Të gjitha shifrat për sqarimin e publikut po janë pa të vëshë në të gjitha rastet krahasimore. Në qoftë se do të marrim koston për kilometër. Kosto për kilometër e këtyre dy segmenteve ose kësaj gjatësie të unazës del 14,12 milion euro. Vazhdojmë, flasim për projektin segmenti nga Pallati me Shigjeta deri tek sheshi Shqiponia. Është projekt i hartuar në vitin 2010, miratuar nga Këshilli Teknik i ARSH-s me pjesëmarrjen e bashkisë dhe kaluar në gjitha fazat ligjore si shpjegova më sipër, me oponencë të institutit të projektimeve si vetëm institucion zyrtar i cili bën oponencën. Ka leje zhvillimore dhe gjitha lejet që unë citova më sipër. Ka kontraktor, Victoria Invest, Salillari, DH Albania dhe BIBAX. Këta janë bashkëpunim operatorësh. Po hym tek parametrat gjeometrik për të bërë analogjinë. Ka një gjatësi 2,34 km, ka rrugë të kategorisë A urbane 2,34 km dhe rrugë dytësore 6,63 km. Ka vepra arti dhe struktura inxhinierike të komplikuara ose të vështira, në ndryshim nga projekti tjetër. 2 mbikalime për autovetura dhe këmbësor, 1 urë tek lana, 3 nënkalime për autovetura dhe këmbësor. Kosto totale pa të vëshë 30,3 milion euro. Kostot për kilometër janë 12,95
milion euro për kilometër. Por, unë duhet të nënvizoj disa faktorë të cilët duhet i di opinioni publik. E para, projekt preventivi i Pallatit me Shigjeta, deri te Nyja Shqiponja duhet të marrë parasysh që rritjet e çmimeve në manualin shtetëror të çmimeve nga viti kur është bërë, nga viti 2012 deri në vitin 2018, ka një rritje reale zyrtare prej 30%, që do të thotë duhet kishim një rritje 30% më tepër në këtë projekt. Nga ana tjetër, strukturat inxhinierike të ndërtuara këtu nuk janë të thjeshta, janë të vështira inxhinierikisht. 3. Ka ky segment një veprarti më shumë e cila ndikon në koston e projektit, që do të thotë, në qoftë se heqim nyjen të Shqiponja, e cila nuk ka të bëjë me rrugën, po trajtohet më vete dhe unë do ta bëj krahasimin pak më poshtë, këto janë kostot. Kostot e Partisë Demokratike në atë kohë janë 14.12 milion euro për kilometër, kostot e sotme janë 12.95 milion euro për kilometër, duke futur dhe gjithë këto koeficient që thash. Vazhdojmë, bëjmë krahasimet e tjera. Në qoftë se do të marrim akuzën salillari për salillari, që do të thotë, ne kemi një kontraktor që ka një kontrakt në vitin 2012, firma Salillari SHPK, kemi dhe një kontraktor që ka marrë një segment të projekti i ri që është po Salillari SHPK. Po ju bëjmë krahasim thjesht. Po nis me parametrat gjeometrik dhe me përmasat. Gjatësi 1.41 km, rrugë të kategorisë A urbane, rrugë dyqësore 2.82 km, gjerësia afërsisht 50 metra linar. Dhe pa arti ka 2 mbikalime automjetësh. Kosto totale ndërtimit për këtë segment është 15.95 milion euro. Ju sqaroj përsëri janë pak të vështirë gjithë këto dhëna. Kosto për kilometër për salillarin e vitit 2012 janë 11.32 milion euro. Kthehemi te segmenti ku po diskutojmë. Gjatësinë e ka 0.84 km, ka 0.84 km rrugë A urbane, ka 2.5 km rrugë kategorisë F. Gjërësia është 53.8 km, në ndryshim, nga projekti tjetër ka 2 korsi biçikletash dhe një brez i gjelbërt 1 metër. Veprat e artit, këtu janë 3 nënkalime për autovetura dhe këmbësor, një urë e re tek lana. Kostot totale të ndërtimit shkojnë 12.55 milion euro, pa të vëshë dhe kostot për kilometër janë 14.94. Do të thotë, kemi nga 11.32, shkojnë në 14.94. Ju sjell në vëmendje gjithashtu si në rastin e parë, që rritja e çmimeve në manualin e çmimeve është 30%, strukturat janë më të vështira inxhinierikisht, nga ana tjetër, ky projekt ka 2 vepra arti më shumë, të cilat ndikojnë, po ta vëshre, në koston e projektit. Dhe nuk është e vërtetë që ne kemi, sipas akuzave të bëra, një projekt 3 herë më të shtrenjtë. Këto janë të dhëna zyrtare në autoriteti rrugor. Unë pak më lart thash që mbikalimi të Shqiponja është vepër më vete. Dhe inxhinierët, njerëzit që merren me këtë punë, e kuptojnë shumë mirë që mbikalimi të Pallatit me Shigjeta është një vepër inxhinierike e veçantë, e cila duhet të krahasohet me vepra të tilla. Ne kemi një projekt hartuar në vitin 2005 me kontraktor firmën Alpin. Tek po flas për mbikalimin të Kaza Italia. Mbikalimi ka 50 metër vepër dhe 680 metra rampa mbushje me mure mbrojtëse dhe ka një rrethotullim në nivel. Kosto totale ndërtimit është 8.4 milion euro. Ka një strukturë të thjeshtë nga zgjidhje si në pikpamje të zgjidhjes inxhinierike me 2 nivele. Shkojmë tek Nyja Shqiponja. Ky projekt është startuar në vitin 2018. Kontraktor është DH Albania me BIBA-X, parametrat gjeometrik. E kemi një nyje me 3 nivele, si shpjegova, kemi një mbikalim 430 metra gjatë, kemi një rrethotullim në nivel dhe kemi një nënkalim me 2 korsi kalimi, me parametra që ka sot rruga hyse për qytetin e Tiranës në gjatësinë 310 metra. Kosto totale e kësaj vepre shkon në 9.7 milion euro. Është një strukturë e komplikuar
një zgjidhje inxhinierike e veçantë në 3 nivele, e thënë ndryshe nuk kemi deri më sot në Shqipëri asnjë zgjidhje inxhinierike të tillë. Një zgjidhje inxhinierike e cila zgjidh përfundimisht trafikun që ka hyrja e qytetit Tiranës. Preventivi i nyjes së projektit të Shqiponja ka marrë konsiderat manualin aktual në ndryshim nga mbikalimit e Kaza Italia, që ka një rritje afërsisht natyrale 30% dhe struktura si që shpjegova janë të ndryshme. Ky është pasimi. Okay. Atëherë, po ju tregoj dhe prerën tërthore të projektit të ri që kemi të UNAZA. Dhe ju lutem, në qoftë se kthehemi, do të bëj një sqarim të shkurtër sepse ka pasur disa mendime nga inxhinierë të ndryshëm, të cilët në profesionin e tyre kanë të drejtë që të diskutojnë për të thënë pse bëhet kjo rrugë me këto karakteristika, pse duhet të kemi atë mbikalim dhe pse duhet të ndërtohen rrugët bytësore. Të lutem kthe pak tek matja e trafikut. Kemi akuza për këtë projekt, nuk ka studim topografik, po kthe pak lutem te studim topografik. Ky është raporti topografik zyrtar ligjor për cilin ka pasur akuza në media. Është pjesë e projektit. Zotria, kryetari i shoqatës, të një shoqate që ka të bëjë me topografinë, ka kërkuar të dhëna i gjodetve, ka kërkuar të dhëna, ne i jemi përgjigjur, por nuk mund t'i vëmë dot të gjithë projektin dispozicion, pasi nuk është e lejueshme. Nuk e lejon e drejta autorit që ne t'i vëmë kujdo të gjithë projektin dispozicion. Kalojmë poshtë. Shkojmë tek niveli matjeve të trafikut. Ky është problemi më i madh që ne kemi sot në Tiranë. Unë do jap 2 shifra, ne kemi një rrugë e cila ka gati 40.000 mjetre që lëvizin në këtë segment, nga ana tjetër, vetëm në nyjen të Shqiponja. Ne kemi 2.000 mjetre në orë për gati 15 orë të ditës në 24 orë. Që do të thotë, në qoftë se ne do ta bënim të rrugë, nuk do ta bënim kategoria urbane, siç është bërë pothuajse e gjithë unaza e madhe e Tiranës, po do ta bënim një rrugë më të ngushtë. Ne do të krijonim trafik vornes në lëvizje dhe kosto të cilat na vijnë për qytetarët, për kohën e lëvizjes, harxhimin e karburantit dhe ndikimin e madh që ka kjo në mjedis. Në ana tjetër, ne do të linim të dyja zonat, zonën që ka të bëjë me Astirin dhe zonën që ka të bëjë nga Unaza e Re, gjithë kuartalla që vjen deri tek 21 dhjetori, Zoguzi, në drejtim të pallatit me Shigjeta, e cila në planet zhvillimore të bashkisë është një zonë e cila është në ndërtim me intensitet lart. Dhe në ndërtimin e rrugëve, e kam thënë edhe një herë, por përsëris, 2 janë elementet kryesorë. Numri i makinave, planet zhvillimore dhe si kjo rrugë i vjen në ndihmë qytetarëve që përdorin. Është një rrugë që nëse nuk do të bënim këto, nuk do kishim komunikim midis 2 anëve të unazave dhe kjo do ishte një rrugë e dështuar. Prandaj në këtë rrugë ka 2 mbikalime, siç e shikoni dhe në foto, sa kalojmë rreth rrotullimit, kemi një mbikalim në të cilin do të kalojnë makinat nga të 2 anët e rrugës dytësore, nëse mund të shëndoj, që do të thotë, këto mbikalime do jenë mbikalime që lidhin 2 rrugë dytësore dhe do jenë mbikalime në të cilat kalojnë automjetët edhe këmbësorë. Gjithashtu, nëse do të pak më poshtë në projekt, ne kemi edhe 2 nënkalime të tjera, një nënkalim tek Astiri dhe kemi edhe një nënkalim, 2 nënkalime të tjera tek Ura e Lanës. Ura e Lanës do të bëhet e re dhe në Lumi i Lanës do të sistemohet për saj dhe në të 2 anët e saj do të ketë korsi kalimi për të komunikuar të 2 kuartallat. Ka qenë një studim i thelluar, nuk ka qenë me një variant, kemi pasur 3 variante, kemi pasur një rrugë që kemi menduar në fillim ta bënim me 4x4 korsi. Kemi pas një variant që mbikalimi ose nyja të Shqiponja të zgjidhej jo me 3 nivele, po me zgjidhje në toksore dhe me semafor. Nga analiza tekniko-ekonomike që kemi bërë
Për të tre këto variantet kemi vajtur dhe këto janë diskutuar në fazën e projektit, kemi vajtur te ky variant i cili plotson më së miri zgjidhjen e problemit të trafikut në qytetin e Tiranës, kohën e shkurtër të lëvizjes, komunikimin e qytetit në të dy anët e saj, shpejtësinë e lëvizjes dhe gjithashtu kemi bërë një rrugë e cila ka të gjitha parametrat e duhur. Ka mbrojtje të zhurmave, ndriçim, rruga kryesore dhe rruga dytësore, gjelbërim, korsi bicikletash, trotuar, një rrugë e cila do t'i përshtatet dhe do t'a përballojë zhvillimin e qytetit Tiranës për shumë vite. Në qoftë se sot kemi 2000 mjetë në orë në nyjen tek Shqiponja, llogaritet janë bërë që për 20 vjet aty do të shtohen 2.6 herë. Bëjnë vetë llogarin, do të kemi nga 2000, do të kishim 2x2 4000, shtojnë dhe gjysmën do kishim diku te 5000 mjetë në orë për 15 orë të ditës. Këto janë elementet. Këto janë diskutuar mirë, gjerë, teknikisht në stafin dhe në këshillin teknik të ARSH-s, në bashkëpunim me këtë studio të përbërë me inxhinierë shumë të specializuar, të cilët japin kontributin e tyre jo vetëm në fushën e projektimit, por edhe në fushën e mësimdhënies, një firmë e licencuar me të gjitha të drejtat ligjore për ta bërë këtë punë dhe në përfundim unë dua të them vetëm të gjë. I gjithë procesi i hartimit të projektit, i miratimit të projektit, i zhvillimit të garave, i lidhjes kontratave është ligjor, është etik, është transparent dhe eficient në kohë. Faleminderit.